vetë mban pozitë publike. E Ministre e Drejtësisë, Albulena Haxhiu, beson se në sistemin ku bën pjesë, ka zyrtar patriarkal që mendojnë se dhuna bën e duhet të duruhet. Këto, kjo i tha gjatë mbledhjes së tretë të Këshillit të Përgjithshëm të organizatës Gratë për Vetëvendosje, ku është kryetare. Shteti nuk duhet asesi që dhunuese ta shëndrojnë vrasës. Prandaj, sistemi drejtësisë, se cilin rast të raportuar të dhunës në familje, duhet të adresoj me përgjithsinë. Kjo, tutje përkujtoj Liridona Ademaj, e cila tha se u vra si pasoje femicidet. Paparazia gjinore e rënjosur thellë në strukturën shoqërore, her pas here na shpërfaqet në mënyrën më monstrume, si që ishte dhe rasti fundit i vrasjes Liridonës. Tutje theksoj se do të shtojnë masat që ti fuqizojnë gratë. Prandaj duhet të angazhohemi 365 ditë në shërbim të grave. Haxhiu pohoi se në vitin që është duke ardhur, Gratë për Vetëvendosje do të zgjerohet e fuqizohet si struktur e do të rrit dinamikën edhe të aktiviteteve.